Pa diskutim që fotot e fundvitit tim nuk do të mungonin dhe kam ardhur në Fotodele për të realizuar një set magjik. Në zemër të Fierit, ku koha s'harrohet, një dritë e vjetër, akoma ndriçon, që prej 58-ës, çdo buzëqeshje ruhet, në filmin e shpirtit që s'fshihet kurrë jo. Fotobele kujtimet mbeten gjallë, në çdo kornizë ka zemra ka mall, nga gjyshi te nipi, çdo brez ka kalu. Sapo mbaruam setin më magjik që mund të ekzistonte ndonjëherë. Mezi po pres me padurim që t'i tregoj disa copëza të gjithë magjisë që është krijuar. Mirë se vini tani në botën magjike dhe ëndrrën e çdo vajze që do donte të bënte këtë set fotografik në këto kënde kaq të bukura. Dua t'i tregoj dhe qershin mbi tortë, që është e preferuara ime. Për ato gatimet me esencë të qeshure edhe festash. Nxitoni të bëni prenotimet tuaja sa më shpejt që të jetë e mundur për t'i realizuar ato dhe për t'i marrë në kohë. Dhe një gëzuar!